duket vërtet shumë i zemruar. Sigurisht që është i zemruar, sepse ne vodhëm burimin e fuqisë të tij të pakufizuar. Malkuar qofshit! Ky është shansi ynë i fundit për të mposhtur Reskarin. Tani, le të shkojmë. Po funksionon. Mendo se mund të fitosh në këtë mënyrë. Koha e lojës mbaroj! Bëni kujdes! Oh, no! A je mirë, nëse nuk kujdesemi për veten, ai na shfaros komplet nga këtu. Dhe çfarë do të bëjmë tani? Ne thjesht do të fitojmë. Unë do të shpërqëndroj atë. Kur ta bëj, do të ndërmarri një sulm të plot. Ti thjesht bëj kujdes. Atëherë në rregull. E kuptova. Mirë, të gjithë. Le të shkojmë. Si vreqë nuk e ndo njërë dorti! Kjo përfundon tani! Oh, me të vërtet! Bëje tani! Çfarë është duke ndodhur? Këtu do të vdisni të gjithë! Lovi! Elsord! Në rregull, e kuptova! Elsord! Drejqi! Gjështë fundit! Malkuar qofshi! Motor!
Ha? Elsord! Edi? Faktikisht që të dy ju sillni shumë të lashe. Për pak u ndam përsëri. Nuk do të lë më kur të shkosh vetëm, motër. Ha? Bo tani çfar? Vëlla, mos e bëj! Askush nuk mund të ndaloj këtë. Por, vëlla! Sa po zoti madhërishëm demon të shkatëroj gjithë shka, nuk të të mbetet më asgjë në këtë rrugë. Vëlla, përse? Çfarë po ndodh? Ai është zoti madhërishëm demon, ai është duke u ringjallur. Çfarë? Po nisë po e poshtë me eskarin. Kjo është e gjitha për fajt të vëllait tim. A mund të ketë ndonjë mundësi që ta ndalojmë këtë, ne? Artea, a keni mundësi që ta mbyllni portën? Unë nuk kam fuqi të mjaftueshme për të ndaluar zotin e madhërishëm demon, kështu që nuk mundem. A? Ai është demoni? Kjo fuqi. Fuqia jone e kombinuar nuk është e mjaftueshme për ta mposhtur atë. Nuk mund të qëndrojmë këtu duke mos bërë asgjë. Bëni kujdes. Motor. Ki frik. Çfarë? Si që zgjolla unë para jush, edhe ju jeni gjedhur nga zonja El. Tashmë unë do t'ju jap për të ardhmën e Elrios, unë do t'ju jap fuqinë time. Sërish për në port. Si ka mundësi? Qëpa mund tjetë e mjaftuash me efort për të mbosh për zotin e madhërishëm demon? A? E jo fuqi? Ha? Motor! Po çfarë ndodhi kështu? Sido që të ishte, rituali u ndalua. Elsord, çfarë po bën këtu? Të gjithë po të presim, le të shkojmë. Pasi mundëm eskarin dhe ne ndaluam ritualin e ringjalljes, ne tashmë u rikthyem në Lanox. Motrës u rikthyeve të dijes, por ajo nuk mbante mend asgjë çfarë kishte ndodhur. Të gjithë ishin të zënë duke u përpjekur që të mblidhnin gjithçka. Edeli thirri të 6 priftëreshat në fshat për profecinë. Dhe tani ne po qëndrojmë përballë një linje fillestare gjithashtu. Them që shkoa për të dhënë lam të mirën. Faleminderit për gjithçka, Ignia. Kujdesu për veten. Lutja e parë është Era. Lutja e dytë është Qani. Lutja e tretë është Rëra. Lutja e katërt është Kënga. Lutja e pestë është Muzgu. Lutja e fundit është Premtimi. Emri i Zotit të Largët.
është nuk e vetme që të qënës nesërme. Elsord, a do të kthesh sërish? Sigurisht, unë do të kthehem bashkë me zonjën Eli. Elsord. Rruga jote u drejtov nga drita El. Sa, budale, ju ende nuk keni parë asgjë, grupi kërkimor.